Ditën e shtunë në faqen e klubit 18-herë kampion të Shqipërisë, Dinamos u njoftua se drejtimin e ka marrë italiani Marco Pontrelli, ish presidenti i klubit të Triestinës. Por burimet e Report Televizion në klubin Dinamovit bëjnë me dije se kjo është vetëm de facto, pasi de jure mungojnë edhe disa dokumenta burokratike. Gjithsesi sponsori italian aktualisht menaxhon gjithçka të nëndecja, ndërsa në staf nuk ka shqiptar, vetë sa atyre që ndihmojnë për të njohur ambientin. Presidenti Besnik Sula është tërhequr me qëllimin që italianët të dinë sa më shumë për klubin, për të krijuar lehtësira të mëtejshme. Gjithsesi aktualisht klubi nuk ka ende një zyrë, ndërsa ekipi stërvitjen vijon ta kryej në 5 helmas. Burimet thanë gjithashtu se italianët kanë përgatitur një strategji për të ardhmen e klubit, me qëllimin kryesor që konsiston në mbijetesën në kategorinë e parë. Për këtë, në merkaton e janarit do të bëjnë shumë afrime të cilat do të vinë edhe si rrjedhoje ndihmesave të tjera. Italianët kanë një studio për menaxhimin e lojtarëve që vijnë kryesisht nga kontinenti afrikan dhe më saktësisht nga Senegali. Jo vetëm lojtarë me ngjyrë, por te Dinamo e post-janarit do të jenë edhe lojtarë nga Italia. Aktualisht pas 8 ndeshësh klubi Dinamovit renditet në vendin e fundit në grupin A të kategorisë së parë me vetëm një pikë.